Kuvendi miratoi ligjin për shtetësi, krerët e koalicionit, Afrim Gashi dhe Zjadin Sela deklaruan se me këtë përfitojnë të gjithë qytetarët. Mini Shengeni bëhet Ballkani i hapur, më 1 janar 2023 hiqet kufiri Shqipëri, Maqedoni e Veriut, Serbi. Rriten rastet e personave të prekur me koronavirus, 54 të infektuar në 24 orët të fundit. Me rishikimin e buxhetit për vitin 2021 janë siguruar 23 milion denar shtesë për voucher turizmi prej 12.000 denarësh. Përshëndetje, mirë se vini këtu me lajmet në televizionin Shenja, nga ku do të njoftoheni edhe me zhvillimet e fundit. Në kuvend sot është votuar ligji për shtetësi, iniciuar nga koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa. Pas miratimit të këtij ligji, pritet që të zgjidhen problemet e mira qytetarëve që kanë jetuar një kohë të gjatë, por që nuk kanë pasur shtetësi. Krerët e koalicionit, Zjadin Sela dhe Afrim Gashi, deklaruan se kjo është një fitore e gjithë qytetarëve të vendit. Zgjidhet problemi shumë vjeçar i shumë qytetarëve pa shtetësi. Me 57 vota për kuvendi miraton propozim ligjin për shtetësi, iniciuar nga koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa. Krerët e koalicionit Afrim Gashi dhe Zjadin Sela, pas miratimit u shprehen se me aprovimin e këtij ligji fituan të gjithë qytetarët që kanë qenë të privuar nga të drejtat elementare. Ata gjithashtu u shprehen se kanë kënaqësi personale si përfaqësues të popullit, të votohet ligji i cili zgjedh problemin e shumë qytetarëve. Dhe kjo do tjetë një bazë e mirë në mënyrë që ta arrihet edhe kjo e drejt e këtyre qytetarëve që është mohuar me dekadat të tëra, një e drejt e tjilë. Është një filim, unë një të nko shfrytëzoj rastin ti informoj dhe t'apeloj pikërish ka ato të cilët më tepër kam pas vëmëndin të ligji për shtetësi, dhe këto janë qytetarët të cilët kanë qenë pa shtetësi deri tani, unë shfrytëzoj rastin t'ju them të gjitha tyre urime, dhe për periudhë kohore shumë shkurtër, ato do të kenë drejtën të aplikojnë, dhe shumicës e tyre vetëm do t'ju konstatohet në shtetësia. Dy liderët thanë se ata si opozitë do të vazhdojnë edhe me përgatitjen e ligjeve të tjera që janë në funksion të eliminimit të padrejtësive dhe në realizimin e të drejtave të të gjithë qytetarëve. Se ne sot këtu jemi 12 personazhe, por pas nesh janë mira qytetarë të vullnetit të mirë që e duan të drejtën, e duan drejtësin edhe kanë qenë në betej bashkë me ne që ta fitojmë këtë drejt për ata qytetarë të cilët ju kam munguar. Sot, kuvendi i Maqedonisë së Veriut me votimin e këti ligji ka pranuar një faj që ua ka bërë këtyre qytetarëve dhe njëkohësisht prej sot e andej ua njëh këtë drejt dhe besoj që në të ardhmen nuk do të ndodhin gjëra të këtilla të këtyre përmasave të diskriminojnë qytetarë në këtë nivel. Kjo mënyrë se si erdhëm deri te miratimi i këtij ligji është një metodë e mirë se si në të ardhmen jeta demokratike plurale në këtë vend duhet të funksionojë. Pavarësisht se jemi opozitë, ne nxitëm një debat, u bashkangjit edhe pozita, i ballafaquam argumentat dhe sot e sollëm këtë ligj. Për ndryshe, ky ligj është dorëzuar në kuvend me flamur evropian, duke sinuar që të evitohet bllokata që kanë bërë partitë opozitare maqedonase VMRO dhe EMAJTA në seancat e Komisionit për Mbrojtje dhe Siguri. Në Shkup, sot është ndërruar emri i nismës rajonale të njohur deri tash si ndryshe si Mini Shengen. Ballkani u hapur do të jetë nisma në kuadër të së cilës sot Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Serbia kanë nënshkruar marrëveshjen për fuqitë të lirë punëtore nga janari i vitit 2022, bashkëpunim për rajon të gjelbër si dhe heqjen e kufive nga 1 janari i vitit 2023. Marrëveshja për fuqi të lirë punëtore, e cila hyn në fuqi në janar 2022, bashkëpunim për rajon të gjelbër si dhe heqja e kufive nga 1 janari 2023, janë marrëveshjet e nënshkruara sot në Shkup nga ana e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministrit të Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev.
Në forumin ekonomik ju ndryshua dhe emri nismës mini Shengeni Balkanik në Open Balkan. Kryeministri Shqipërisë Edi Rama i pyetur për mos prezencën e Kosovës në këtë takim, si dhe të Bosnjës dhe Malit të Zi, tha se nuk i kupton këtë shtete. Sipas tij, njëra marrëveshje në nshkruar ka të bëjë me solidaritetin në rast ndonjë fatkeqësie dhe shton se nuk e sheh të keqen atë shtete të ndihmojnë në raste të tilla. Një potencial i madh, nuk kemi luksin të drejtë si udhëheqës që ta mbajmë këtë potencial të pazhvilluar, ti privojmë vendet tona nga rritja ekonomike, nuk e thon ekspertët, e thon organizmat globale. Është absurd që qytetarët e BE-s i trajtojmë si të dorës së parë e të rinjtë e Ballkanit si të dorës së dytë. Nuk vendosim dot për qeveritë tjera kur vjen puna për marrëveshje. Demokraci apo liri është shumë e vështirë. Politika më e mirë është bashkëpunimi, afrimi, ekonomia dhe rinia. Kryeministri Maqedonisë Veriot Zoran Zaev ka thënë që nisma rajonale mes Shkupit, Beogradit dhe Tiranës përmban në vete 4 lirit e BE-s dhe si pas ti, me këtë nismë synohet lehtësimi jetës e qytetarve dhe fuqizimi bashkëpunimit rajonal. Nga sot mbi 300 dërmarës nga gjithë Ballkani janë këtu me ne. Ne të gjithë jemi këtu për të përforcuar Ballkanin së bashku. Qëllimi jonë është bashkëpunimi fuqiplot, ku do të ndërtojmë ekonomi të përbashkët, jetë më të mirë për të gjithë qytetarët tonë, të vendeve tona. Qytetarët dhe kompanitë do të përfitojnë shumë nga ky bashkëpunimi jonë. Nga ana tjetër, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se me marrëveshje ndërmjet tre shteteve do të mund të lëvizin pa ndalë askush që nga Beogradi në Tiranë dhe në Sjeldas. Nëse do të mund të i tejkalojmë të gjitha dobësitë e administratës tonë dhe nëse mund të bëjmë këtë me 1 janar të vitit 2023, ne më nuk do të kemi kufi në vendet tona. Gjithsesi, kalimet kufitare do të ekzistojnë, por nuk do të ekzistojnë për qytetarët tonë. Thjesht nga Beogradi do të niseni deri në Tiranë dhe askush s'do t'ju ndalë dhe e kundërta. Askush s'do të pyes asgjë dhe s'do t'ju ndalë dhe me këtë e rrisim edhe sigurinë e qytetarëve tonë. Vučić tha se shumë lehtësisht u morën vesh me kryeministin shqiptar dhe atë Maqedonas për të vënë në shkrimet në marrëveshjet e caktuara. Vazhdojmë lajme tutje, kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka bojkotuar forumin e Shkupit. Ai dhe qeveria që ai drejton vlerësojnë se mini Shengeni është ide e Serbisë dhe nuk është në interes të shqiptarve. Ndërsa gazeta britanike Financial Times e quaj një goditje të madhe ndaj Bashkimit Evropian takimin e Zaevit, Vučićit dhe Ramës. Qeveria e Kosovës këmbëngul se nisma e mini Shengenit nuk është në interes të shqiptarve dhe Albin Kurti do të bojkotoj edhe punimet e forumit ekonomik dhe bashkëpunimit rajonal të Shkupit. Zyre e shtypit e qeverisë Albin Kurtit ka konfirmuar për mediat se kryeministri Kosovës nuk ka ndryshuar qëndrim sa i takon kësaj nisme. Qëndrimet tona për idenë Novi Sadi të ashtu quajtur mini Shengen tashmë janë të njohura. Kjo iniciativë nuk e ka miratimin ton, thonë nga qeveria e Kosovës. Ndërkaq, gazeta prestigjioze britaneze ka trajtuar temën e takimit Zaev Rama Vučić, duke e quajtur si një kashillëk ndaj politikave anashkaluese të BE-s, ndaj vendeve të Ballkanit perëndimor. Për këtë takim, Financial Times i rikujton deklaratat e Zaev Ramës dhe Vučićit, të cilët disa javë më herët thanë se BE ka dështuar në planin e zgjerimit, dhe për këtë nuk ka faj Ballkani perëndimor, duke cilësuar këtë nism si një goditje ndaj BE-s. Vendet e përmendura ka një progres të dukshëm në rrugën drejt BE-s dhe ky progres më shumë duket në sistemin elektoral, gjyqësor dhe reformat në ekonomi, por rruga e tyre drejt BE-s është e për e rëndë, shkruhet në Financial Times. Rama Vučić dhe Zaev janë mbledhur qëmbrëm në Shkup, ndërsa sot morën pjesë në forumin ekonomik. Ndërkohë, kryetari i VMR-s Kristian Mickovski tha se mini Shengeni nuk është alternativë. Maqedonia sipas tij nuk ka alternativë tjetër përveç antarësimit të plot në Bashkimin Evropian. Sipas tij, Maqedonia ka përmbushur kriteret, por për fat të keq, me pengesa artificiale Maqedonia nuk ka nisur bisedimet. Alternativa za Makedonia
Alternativ për Macedonin krasë antarësimit të plot në bashkimin Europian nuk ka. Çdo nismë rajonale është e mirë ardhur, por s'duhet të jetë alternativ. Macedonia me njëherë në këtë vit duhet të filloj bisedimet me BE-n, por shkak se meriton për më shumë se 10 vite. Ne me njëherë duhet të nisim bisedimet si shtet dhe bashkimi Europian. Duhet të bëj këtë si vjet në samitin që do të mbahet gjatë muajt dhjetor. Alternativ për BE-n nuk ka. Kuvendi me 95 vota pro dhe një të përmbajtur ka miratuar rezolutën për vijat të kuqe në bisedimet për zgjedhjen e kontestit me Bullgarin. Paraprakisht, kuvendi miratoi amandamentin me të cilin në rezolutën e propozuar nga VMRO DPMNE-ja u fut emri kushtetues, respektivisht Republika e Macedonisë së Veriut. VMRO DPMNE-ja kundërshtoi votimin e këtij amandamenti. Rezoluta kërkon që negociatat me BE-n të bëhen në mënyrë të paanshme dhe në baza parimore, duke u respektuar e drejta ndërkombëtare, pa kushtëzime dhe me respektim të dinjitetit të popullit Macedonas, të respektohet autoktonia e popullit Macedonas si dhe kontinuiteti historik, gjuhësor, kulturor dhe religioz. Eurointegrimi të varet nga angazhimi dhe përpjekja e shkupit në zbatimin e kritereve, si dhe të respektohet e drejta e vetëpërcaktimit dhe të drejtat dhe liritë e njeriut. Komisioni për antikorrupsion vlerëson se ndryshimet e propozuara të kodit zgjedhor për rritje të pragut të mbledhjes së nënshkrimeve për kandidatët e pavarur janë korrupsion politik dhe shkelin sundimin e së drejtës. Mënyra e përshpejtuar dhe jo transparente me të cilën qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut, Kuvendi i Republikës së Maqedonisë së Veriut, si dhe partit më të mëdha politike, po tentojnë që të rrisin pragun e nënshkrimeve të mbledhura për dorëzimin e listave të kandidatëve për antarë në këshill, përkatësisht, listë e kandidatëve për kryetar komune kur dorëzues është një grup votues. Nga aspekti i ligjit për parandalim të korrupsionit dhe konfliktit të interesit, antikorrupsioni e vlerëson si shembull klasik të korrupsionit politik. Kështu thuhet në kumtesën e antikorrupsionit. Sipas komisionit, ndryshimet e propozuar do të mundsojnë rritje të ndikimit të partive politike ndaj këshilltarëve gjatë miratimit të vendeve në interes të qëllimeve partiake, duke ulur apo anuluar pjesëmarrjen dhe ndikim të individëve, si dhe shoqatave qytetare në këshillat komunal gjatë miratimit të vendimeve, të cilat kanë të bëjnë në mënyrë direkte me cilësinë e jetës së qytetarëve në një komunë. Kalojmë në shëndetësi, ku nga Ministria e Shëndetësisë njoftojnë se sipas të dhënave të Institutit për Shëndet Publik, gjatë 24 orëve të fundit janë bërë 3.764 testime, ku janë regjistruar 54 raste të reja me koronavirus. Prej rasteve të reja, 16 të infektuar janë në Shkup, 9 në Tetov, me nga 6 raste janë qyteti i Dibrës dhe Manastirit, 5 në Kumanov, Koçani 3, me nga 2 raste, Gostivari dhe Strumica, dhe nga 1 të infektuar ka Prilepi, Kavadari, Ohri, Radovishi dhe Vallandova. Gjatë kësaj periude janë shëruar edhe 12 pacient dhe nuk është regjistruar pacient i vdekur. Që nga fillimi i pandemis në Macedoni me koronavirus, janë diagnostifikuar plot 156.225 pacient, ku 150.333 prej tyre janë shëruar, ndërsa numri i të vdekurve ka shkuar në 5.491. Numri i rasteve aktive në Macedoninë e Veriut është 401. Ndrojmë temë, me rishikimin e buxhetit për vitin 2021 janë siguruar 23 milion denar shtesë për voucher turizmi me nga 12.000 denar, edhe 2.250 qytetar të tjerë që kanë aplikuar në qershor do të mund shkojnë në pushime edhe atë në ndonjë nga qendrat turistike të vendit. 2.250 qytetarë të tjerë që kanë aplikuar për voucher turizmi do të mund të marrin nga 12.000 denar. Me rishikimin e buxhetit për vitin 2021 janë siguruar 23 milion denar shtesë për voucher turizmi prej 12.000 denarve. Me çka, mbi 3.500 qytetarë me të ardhurat të ulta, këtë vit do të mund të kalojnë pushimet në ndonjë nga qendrat turistike të vendit.
Ministri Ekonomis, Kreshnik Bekteshi, sqaroi se deri më tani janë lëshuar 1250 vaucher për turizëm prej 12.000 denarve, me vlerë 15 milion denar si që ishte para par në programin për turizëm vendor të vitit 2021 për punonësit me të ardhurat të ulta. Të gjithë qytetarët që kanë aplikuar dhe që i plotësojnë kushtet për të marrë voucher për turizëm vendor, të njëjtat do të dorëzohen gjatë javës së ardhshme. Voucherët për turizëm mund të përdoren më së vonë deri më 30 nëntor 2021 në kapacitete turistike vendore, të cilat janë paraqitur në thirrjen publike të Ministrisë së Ekonomisë. Mbështetja e sektorit të turizmit është prioriteti ynë. Si pas thirrjes publike, certifikat voucher për përdorimin e mjeteve për pushime të organizuara të punonjësve me të ardhurat të ulta mund të marrin të gjithë qytetarët. Të ardhurat mujore të të cilëve në familje nuk e kalojnë shumën neto prej 30.000 denarve dhe që kanë aplikuar në thirrjen publike të shpallur më 8 qeshor të vitit 2021. Kalojmë në rajon dhe bot ku zjarret masive pyjore në qytetin bregdetar të Mezdheut të Turqisë Antalya kanë marrë 3 jetë njerëzish. Autoriteti i menaxhimit të fatkeqësive dhe emergjencave përmes një deklarate tha se 3 persona humbën jetën dhe 122 të tjerë u prekën nga zjarret në qarkun Manavgat. Trajtimi 58 personave vazhdon në spitale. Shumë shtëpi, vende pune, humbare, tokë bujqësore, serra dhe automjete u dëmtuan për shkak të zjarrit. Gjithashtu, shtojmë se 12 ekipe po kryen aktualisht vlerësimin e dëmëve. Në përpjekje për vënjen në kontroll të 10 zjarreve, janë angazhuar gjithse 1832 pjestar, 3 aeroplan, 29 helikopter dhe 458 cisterna uji. Ministria e Bujqësisë dhe Pyjeve ka angazhuar gjithashtu një helikopter pa pilot për shuarjen e zjarrit në Manavgat. Banorët e fshatrave të Afganistanit po kërkojnë dëmshpërblim për të mbijetuarit pasi vërshimet përfshin një lugin të ngushtë në një zonë të kontrolluar nga talibanët, duke lënë të vdekur kështu së paku 40 personat dhe duke shkatruar 10 shtëpi. Sigurimi të dhënave të besueshme nga zona e prekur është proces i vështirë, sipas zyrtarëve afgan, sepse distrikti ka rënë nën kontrollin e talibanëve dhe atje ka rritur të dobët telekomunikimi. Sipas informacioneve fillestare, 60 shtëpi janë shkatruar dhe rreth 100 njerëz janë zhdukur, kështu shpreh zëdhënësi i Ministrisë Shtetërore për menaxhimin e fatkeqësive. Banorët kanë nxjerrë rreth 40 trupa nga uji, si dhe nga rënojat e shtëpive të shembura. Talibanët kanë thënë se do t'u lejojnë qasje të sigurt në zonave agjensive humanitare. Për fat të keq, gjysma e fshatit që ka më shumë se 100 shtëpi është rënuar nga vërshimet e dhunshme mbrëmjen e kaluar dhe fatkeqësisht mbi 100 njerëz janë të vdekur ose të zhdukur. Kështu është shprehur zëdhënësi i talibanëve. Tërmeti 8.2 shkallë ka dridhur kështu gjirin e gadishullit të Alaskës dhe ka nxitur paralajmërime për tsunami në rajonin e pajtësorit. Vëzhguesi gjeologjik në Shtetet e Bashkuara ka thënë se më 29 korrik tërmeti ka qenë me thellësi prej 35 km rreth 800 km larg Anchorage, qytetit më të madh të Alaskës. Dy tërmet të tjera prej 6 shkallësh kanë pasur më vonë. Në Alaskë, qendra kombëtare për tsunami ka lëshuar paralajmërime në disa pjesë të shtetit. Agjencia për motin në Japoni është duke hetuar nëse ka mundësi ndonjë tsunami që të godasë Japoninë, e cila aktualisht është një koqire e lojrave olimpike të Tokios. Kështu ka thënë edhe transmetuesi publik. Autoritetet në Zelandë të Re kanë thënë se janë duke vëzhguar për ndonjë rrezik potencial edhe ndaj rajoneve bregdetare. Sunda Ë, miliarderi i njohur kinez, është dënuar me 18 vjet burgim. Sunda udhëheq një prej bizneseve më të mëdhaja private në sektorin e bujqësisë në provincën Hebei. Miliarderi 67 vjeçar ka folur në të kaluarën për të drejtat e njeriut si dhe çështje tjera të ndjeshme politike.
Ai është palur fajtor për provokime të konflikteve, një akuz që shumë shpesh frytëzohet kundër aktivistëve. Akuzat tjera kundër tij janë edhe për pushtim të paliqëm të tokës bujqësore, si dhe për pengim të punëtorëve qeveritar që të kryer punën e tyre. Ai është dënuar me 478.697 dollar amerikan. Son është raportuar të jetë ndaluar vitin e kaluar bashkë me 20 familjar dhe bashkëpunëtor biznesi, për shkak të disa mospajtimeve për një tokë bujqësore të qeverisë. Ai ka qenë një prej personave të pak që ka akuzuar qeverinë për shehje të gripit afrikan, që ka prekur fermat e tij në vitin 2019 dhe më pas ka dëmtuar një pjesë të mirë të industrisë shtetërore. Sun besohet se është i afërt me disa disident politik kinez dhe ka kritikuar në të kaluarën edhe politikat rurale të qeverisë. Kina tash e një kohë ka shtypur bizneset dhe supermarketet e këtij shteti. Kompanitë më dha teknologjike, duke përfshirë ato si Alibaba, Didi dhe Tencent, janë duke u hetuar për një mori çështjes rregullative. Ishte e gjitha për këtë edicion të lajmeve, faleminderit për vëmendjen, bashkëmiru kafshëm.